Gjithçka ka ndryshuar që kur ishte herën e fundit në Pej. Por, vetëm një gjë ka mbetur njësoj si para 22 viteve për francezin Alain Leroy, administratorin e parë të Unmikut nuk e kanë harruar pejanët. Në seancën solemne në kuvendin komunal, ai u shpall qytetar nderi. It's very important for me, I'm very proud to be now a qytetar nderi në komunën e Pej. Për meritat e tij foli kryetari Pejës, Gazmend Muhaxheri. I cili ka qenë administratori i parë i qytetit në kohën shumë të vështirë, do më thonë kur qyteti ka pas diku rreth 11.000 objekte të djegura. Merita më të mëdha i dhanë francezit ata që e punuan mirënjohjen për të. Aty shkruan se ai ishte i burgosur politik në vitet 1964, 81, 84 e 97, si dhe deputet i Parlamentit të Republikës së Kosovës 1998-2001. E me këtë gabim nuk u mor Leroy, por foli për ndryshimet që ka vrejtur në Pej. When I arrived, kur kam bërrit në Pej, më 22 qershor 1999, asnjë dyqan nuk ishte i hapur, gjithçka ishte shkatëruar dhe tani po shoh një qytet kaq të gjallë të pastër, me shumë kulturë, ekonomi e industri të zhvilluar. Them se kjo është një arritur shumë e madhe. Sipas Lero, nuk është vetëm Peja që ka ndryshuar për të mirë. Sipas tij, e gjithë Kosova tani duket shumë më mirë se para 22 viteve. Për këtë arsye, ai premtoi se do të vi përsëri në Kosovë, por tani me gruan e fëmijët e tij.